Je do Shqiprin shumë edhe do vazhdoj të baj boks për Shqipëri. E ti baj bek kranar. Ky është Adam Maca, nën kampioni i botës në boks për 16 vjeçarët, i cili u prit në aeroportin e Rinasit për të festuar këtë sukses, të arritur në Armeni pak ditë më parë. Maca siguroi me kombëtaren shqiptare një prej rezultateve më të larta në historinë e boksit shqiptar, në drejtimin e trajnerit Shkodran Claudio Cecchini. 16 vjeçari ndihet i lumtur që mes Anglisë dhe Shqipërisë zgjolli kombëtaren kuqezi. I'm very happy to represent Albania. Jam shumë i lumtur që zgjodha Shqipërinë dhe që arrita të shpallem nën kampion bote. Ishin ndeshje të vështira, por me shumë punje arritëm. Besoj se kam bërë zgjedhjen e duhur dhe jam i kënaqur që arrita të shkruaj historinë me flamurin kuqezi. Shpresoj që në të ardhmen do sjell të tjera medalje dhe do jemi pjesë e historisë. We'll make history again, coming home with a gold medal. Trajneri i 16 vjeçarëve të Shqipërisë, Claudio Cecchini, thotë se ky sukses i Adam Macës, por edhe kombëtares që drejton, është një arritje e madhe. Për kombëtares shqiptare, për mua si veçantësi i trajnerit i tij, është një gjë e madhe tepërçi na kuart ky sportist. Adami është dy herë kampion Evropë që ka përfasuar Anglinë, me Anglinë dy herë kampion Evropë së fundmi dhe nën kampion bote me për Shqipërinë. Ka bërë një arritje të madhe në 51 shtete botë që ishin në kampionat, na kena dalë 15-tit. Nuk është kena lënë mapa Meksikën, Spanjën, Belgjikën, pra është një arritje bajagje e madhe që kena bërë. Presidenti i Federatës Shqiptare të Boksit, Florent Kalivopulli, e cilëson fitimin e titullit në kampion bote nga Adam Maca, si rezultatin më të lartë në historinë e boksit shqiptar. Suksesi më i madh që ka arrit boksit shqiptar, që kur më prezantoi ditën e parë Claudio Cecchini këtë djalë, thash është rasti në kuptimin e mirë të fjalës për ta peshkuar, mos më e lënë me naik. Keni pa një Adam të jashtëzakonshëm atje, por jo vetëm Adamin. Ishte një ekip kombëtar shumë i mirë që mori pjesë në Armeni. Na ka emocionuar në këtë ditë, jashtëmasit shumë edhe ne nuk e lëshojmë më këtë djalin. Zëvendës ministri i Sporteve Endrit Hoxha thotë se qeveria shqiptare tashmë ka ndryshuar qasje sa i përket mbështetjes financiare për sportistët. Sa i përket shtetit shqiptar, duket se tashmë për shpërblimet që shteti shqiptar ofron për këtë rrim, por unë nuk besoj që ka qenë vetëm thjesht ana financiare, por duket që ka qenë patriotizmi, edhe unë uroj Adamit sukses dhe shpresojmë ta shohim në arena ndërkombëtare, edhe pse jo në lojrat olimpike për sportin e boksit. Duket që tashmë mbështetja e qeverisë për federatat ka një nivel tjetër. Tashmë ky është një kampion, nën kampion bote dhe besoj që i takon dhe shpërblimi nga qeveria. Kështu që ne jemi të ndjeshëm dhe synimet tona janë që të rrisim akoma më shumë mbështetjen për financiare. Një nga arritjet më të mëdha që ka arritur jo vetëm boksi, por edhe sporti shqiptar me këtë rezultat, të ketë gjithë mbështetjen e nevojshme si të qeverisë, si të Komitetit Olimpik, por edhe të federatës së tij. Për babain e nën kampionit Maca tashmë nuk ka kthim pas. Do vjoj që boksieri i talentuar të jetë pjesë e Shqipërisë. Gjë shumë e madhe. Nuk ka qenë gjë kolloj me ardhmë me bën për Shqipërinë. I arritëm edhe dolëm me morëm medaljet si deshëm ne. Po, kjo gjë është e vendosme. Nuk kena kalu thon atë kodra kot. Shumë e vendosme. Adam Maca arriti deri në finalen e kampionatit botror për 16 vjeçarët në Armeni, ndërsa në finale, edhe pse bëri një ndeshje dinjitoze, nuk arriti të shpallet fitues. 16 vjeçari është një boksier premtues në të ardhmen.